Muzeu Kombëtar i Pavarësisë ka lënë pas një stint të ngjeshur me aktivitete. I kthyer në një qendër kulturore, ky institucion ka hapur dyert për zhvillimin e një sër koncerteve dhe ekspozitave. Sa ka shkreu këti institucioni, Stref Dobi, ka bërë me dije se tashmë ka nisur dhe përgatitjet për zhvillimin e aktiviteteve të 105 vjetorit të Pavarësisë. Aktivitetet që do fillojnë gjatë kësaj periudhe kombinojnë edhe me 105 vjetorin e shpalljes së Pavarësisë, që është praktikisht është një vit jubilar. Dhe ne si muze kemi filluar përgatitjet, kemi filluar të komunikimin njëherë me Ministrinë e Linjës, me Ministrinë e Kulturës, për t'ju thënë atyre aktivitetet që ne mendojmë dhe aktivitetet që do bëjmë bashkarisht, aktivitetet që do bëjnë ata. I kam ideuar dhe kryetarit të bashkisë, kam kontaktuar me stafin, që në një moment të caktuar, kur ta shohit arsyeshme, po sa më shpejt, të gjithë institucionet e kulturës, që qoftë që varen nga kryetari i bashkisë, qoftë që varen nga Ministria e Kulturës, por që operojnë në qytetin e Vlorës, ai do t'i mbledhë dhe ne do të fillojmë të kemi dhe ne një plan projekt, ose një platformë të bashkërënduar, për gjitha ditët e festës, pasi aktivitetet e them do të fillojnë datën 25, aktivitetet e qëndrueshme, dhe aktivitetet e forta, kurse muaj nëntor nuk disohet fare, që është muaj shumë i rëndësishëm për ne si muze, ne kemi dyert të hapura, pasi është kryuar një si traditë. Ne presim që vizitat e shkollave në fakt janë gjithë vjetore, shkollave të 8-vjeçare të mesme. Ne vitin e kaluar ne dolëm me një projekt e janë në muze dhe realisht patëm prurje, patëm vizitorë të shumë vitin e kaluar në muajin tonë. Për 105 vjetore kemi aktivitete të tjera, se do ketë aktivitete që i ofronë Ministria e Kulturës, siç mund të jetë festivali i isopolifonisë, etj. Po ne do fokusohemi, kisha edhe një ide, e diskutuam dhe me konsulen, nuk e di sa mund të realizojmë, duket sikse e vështirë, po mund të dalim për një vit tjetër. Njëherë për të bërë një tip konference shkencore për rolin e Italisë në periudhën 1911, 12, 13, 14, me fjalë. Edhe gjatë periudhës së pavarësisë, po sidomos gjatë konferencës ambasadorëve. Ajo çfarë do të jetë interesante për t'u parë, do të jetë ekspozita me 105 telegramet origjinale të qeverisë së parë shqiptare, të skanuara nga dokumentet origjinal dhe bashkangjitur për kthimin në Shqip. Në këtë formë telegramet shfaqen për herë të parë. Ne para dy vitesh realizuam, ishte 103 vjetori shpallës së pavarësisë, edhe në mënyrë simbolike ishte 103. 103 telegrame në 103 vjetorin e pavarësisë, edhe për humor ai këtë ekspozita nga Angela Mitrovic. Shkuam vitin e kaluar dhe kanë gjelë atje në vizitin që shkuam me kryetarin e bashkisë. Si vetë kam një ide tjetër, që të kemi një 105 telegrame, po jo më të shtypura, po të kemi telegramet originale të pakën skanuara. Kam një bashkëpunim me drejtorinë e arkivave, dhe arkivin qendror të shtetit, dhe jemi duke punuar që të pakën të nxjerrim këto 105 telegrame të pakën të skanojmë. Do të qëmë gjë shumë e bukur, por nga vipamja teknike dhe nga vipamja atmosferike, din ata si funksionojnë në tilla raste, e din më mirë se ne. Dhe të pakën të zhvillojmë duke u ballafaquar jashtë si përkthesë, se përgjithsisht prin Tiranë, s'ka gjë këto. Përgjithsisht ato janë të shkruar në turqisht ose në osmanisht, përgjithsisht në turqisht. Me fjallë, telegrami original, dërguar në datën X, dërguar prefekturës i Gjirokastrës. Shiko se forësat greke po afrojnë ati, ose prefektura i Gjirokastrës i dërgonë dhe Ismail Kemalit. Forësat greke po në afrojnë në të teritori, jemi po kemi marrë këto masa, në ndimoni me këtë gjë. Eshtë një korespondencë shumë e vyër, vire ka dhe njësa artikuj të gazetës përlindja e Shqipërisë, e qise gazeta e qeverisë Ismail Kemalit. Kreu i Muzeut Kombëtar të Pavarësisë Stref Dobi ka qenë i ftuar në emisionin e mëngjesit në televizionin Real 0 o'clock.